shëndetje nxënës të dashur. Unë jam dituria Gashi Halimi, mësimdhënës së lëndës së gjeografisë. Sot në kuadër të lëndës së gjeografisë do të bëjmë një përmbledhje për njësitë mësimore, vendbanimet dhe ekonomia në Republikën e Kosovës. Të rikujtojmë se çka ishte vendbanimi. Vendbanimi paraqet një njësi territoriale të organizuar me numër të ndryshëm të objekteve të banimit, objekteve ekonomike, si dhe me funksione të shumta. Vendbanimi shërben për kryerjen e disa funksione themelore të jetës së njerëzve, banimin, jetën e bashkësi, funksionin e punës, furnizimin, arsimimin, argëtimin, pushimin, komunikimin. Në Kosovë vendbanimet janë ndërtuar shumë herët, pasi ka ofruar kushte të mjaftueshme jetese. Kosova ishte e banuar qysh nga kohët e hershme, banorët e parë që kanë jetuar në Kosovë ishin ilirët, përkatësisht në Republikën e Kosovës kanë jetuar fisë ilirë i Dardanëve. Po ku ishin të vendosura vendbanimet ilire? Vendbanimet ilire ishin të vendosura kryesisht në Bregore, ku mund të punoj toka me letë, ku mund të mbaheshin kafshët dhe ku popullësia e ndjen të vetën më të sigurt. Vendbanimet gjatë zhvillimit evolutiv kanë psuar shumë ndryshime, dhe thot në kohët e mëhershme, kanë qenë të ndërtuara pra kryesisht në viset kodrinore malore, ndërsa më vonë filluan të zhvendosen edhe në viset e rafshta fushore. Po ashtu ka ndryshuar edhe stili i ndërtimit të shtëpive, si dhe materiali ndërtimit të tyre. Po kur fillon etapa e re e zhvillimit të vendbanimeve? Pas luftës së dytë botërore, fillon etapa e re në zhvillimin e vendbanimeve. Ato filluan të vendosen kryesisht në viset e rafshta fushore. Në vendbanime filluan të vendosen funksionet ekonomike, sociale, kulturore, administrative, shërbyese. Pra fillon ndërtimi apartamenteve shumë katëshe për punëtor, administrator në punës e banor të tjerë. Pashtu, gjatë kësaj periude fillon edhe ndërtimi rrugëve me planimetri, ndërtimi sistemit të ujësillësit e kanalizimit dhe elementet të tjera urbane. Kosova është një vend me sipërfaqe të vogël, por numri i vendbanimeve është mjaft i madh krahasuar me sipërfaqen. Po sa vendbanime ka Kosova? Pra Kosova dallohet me dëndësi të madhe të vendbanimeve. Aktualisht në Kosovë janë 7 qendra regionale, 38 komuna me 1469 vendbanime. Pra një vendbanimi i takon sipërfaqe mesatarisht 7.4 km katror, të organizuara sipas ligjeve të vendit. Në vazhdim, në këto dy harta janë paraqitur, të harta e parë qendrat regionale, pra 7 qendrat regionale, regioni Prishtinës, regioni Mitrovicës, regioni Gjilanit, regioni Ferizajit, regioni Prizrenit, regioni Gjakovës dhe regioni Ipejes. Dhe në hartën tjetër janë paraqitur 38 komunat e Republikës së Kosovës. Po si ndohen vendbanimet? Vendbanimet ndohen në vendbanime rurale apo fshatra dhe kemi vendbanimet urbane apo qytetet. Vendbanimet ndohen edhe si pas tipit, si pas formës, pashtu dhe si pas funksionit, si dhe madhësis, përkatësisht numrit të popullësis. Po si ndohen vendbanimet si pas formës? Në Republikën e Kosovës, vendbanimet si pas formës ndohen në vendbanimet të vogla të shpërndara me ekonomi blektorale në viset kodrinore malore. Kemi vendbanimet me lagjat të ndara me ekonomi mikse lavërtare blektorale në viset bregore kodrinore. Kemi vendbanimet e dendura me ekonomi lavërtare blektorale në formë të zgjatur në mes fushës dhe malit. Kemi vendbanimet në formë skare në viset fushore me ekonomi mikste. Kemi vendbanimet pran rrugore të zgjatura me ekonomi mikste në viset fushore ose lugina. Si dhe vendbanimet e dendura me ekonomi mikste në formë grumbullore në viset fushore dhe pran urbane. Përmendëm se vendbanimet ndohen edhe si pas tipit. Po, cili tip i vendbanimit rural është paraqitur në fotografinë e parë dhe cili tip në fotografinë e dytë. Në fotografinë e parë, pra është paraqitur tipi i dendur i vendbanimit rural dhe si që shihet në këtë vendbanim, pra shtëpit janë të ndërtuara shumë pra njëra tjetrës
dhe është vend banimi vendosur në viset fushore, dërsa në fotografinë e dytë është paraqitur tipi i shpërndarë, pra si shihet nga fotografia, shtëpit në këtë vend banim janë shumë larë nga njëra tjetërës, dhe është vend banim i vendosur në viset kodrinore malore. Përmendëm se vend banime ndohen edhe si pas numrit të popullsisë. Në vazhdim janë paraqitur vend banimet rurale, përkatësisht fshatrat, dhe ne do të mundohemi të lidhim me shigjet vend banimet rurale, përkatësisht fshatrat me numrin e popullsisë. Pra kemi të bëjmë me vend banimet e vogla, të mesme dhe të mëdha. Vend banimet e vogla, pra kanë më pak se 500 banor. Vend banimet e mesme kanë në mes 500 dhe 2000 banor. Dhe vend banimet e mëdha kanë më shumë se 2000 banor. Në vazhdim janë paraqitur vend banimet urbane, përkatësisht qytetet si pas numrit të popullsisë, edhe këto do të mundohemi të lidhim me shigjet qytetet për nga numri i popullsisë. Pra qytetet e vogla kanë prej 5000 deri 20000 banor. Qytetet e mesme kanë në mes 20000 deri 100000 banor. Dhe qytetet e mëdha janë ato të cilat kanë më shumë se 100000 banor. Në vazhdim kalojmë te zhvillimi ekonomik i Kosovës, i cili më shumë do të thotë jemi fokusuar te ekonomia e Kosovës pra pas luftës së dytë botërore. Po në sa faza u zhvillua ekonomia e Kosovës pas luftës së dytë botërore? Pra zhvillimi ekonomik pas luftës së dytë botërore u bë në disa etapa. Kemi etapën e parë nga vitin 1947 deri në vitin 1960, etapa e dytë 1961-1980, etapa e tretë 1989-1989 dhe etapa e katërt 1990-1999. Në vazhdim, lidhni me shigjet etapat e zhvillimit ekonomik me veçoritë e tyre, pra çka e ka karakterizuar etapën e parë, të dytë, të tretë dhe të katërt. Pra etapa e parë njëhet si etapë në të cilën është zhvilluar ekonomia natyrale dhe kanë filluar disa investime të vogla. Bujqësia ishte dega kryesore, ndërsa filloi gjatë kësaj periudhe dhe zhvillimi i zetarisë dhe metalurgjisë me ngjyra për të shfrytzuar pasuritë minerale, plumbin, zingun, magnezitin. Gjatë kësaj etape u fillua me zhvillimin e energjetikës dhe ndërtimin e disa objekteve industriale, si ato të tekstilit, industrisë së drurit, industrisë ushqimore dhe industrisë së materialit ndërtimor. Etapa e dytë njëhet si etapa e industrializimit dhe urbanizimit. Pra një zhvillim më dinamik filloi në etapën e dytë, kur dhe fillon faza industrializimit dhe rritjes së qyteteve përkatësisht urbanizimi. Gjatë kësaj etape, në shumë qendrat Kosovës ndërtohen objekte të ndryshme industriale, si të industrisë ushqimore, të tekstilit, industrisë metalike, kimike, metalurgjike. Pothuaj se nuk mbeti asnjë qendër komunale pa ndonjë objekt industrial. Me gjithë zhvillimin e shpejtuar të industrisë, ekonomia e Kosovës kishte një akumulim të oltë, obligime të larta nga kredite marra, si dhe një produktivitet të oltë pune dhe strukturë jo aq të volitshme të degëve industriale. Në etapën e tretë fillohet me disa reforma agrare, ndër të cilat është njohur komasacioni i tokave. Komasacioni ishte një masë agrare e cila kishte për qëllim bashkimin dhe rregullimin e pronave në një territor të caktuar. Mirë po, për disa arsye, kjo reform nuk u zgjerua me ritëm të duhur, kështu që nuk u realizua as plani për rregullimin dhe ujitjen e tokave, për rritjen e rendimenteve në bujqësi dhe sigurimin e lëndës së parë për industrinë ushqimore. Dhe etapa e katërt njëhet si etapa e shkatrimit të ekonomisë kosovare. Në këtë etapë fillon largimi i punëtorëve shqiptar nga puna, ndërmarrjet shkatrohen dhe plaçkiten në shumë fabrika u ndërprej prodhimi. Pra vitet e 90-ta mund të themi se ishin fatale për ekonominë e Kosovës. Pastaj lufta e fundit, pra nga vitin 1997-1999, la pasoja të rënda për ekonominë e Kosovës, sidomos në pronësinë shqiptare, e cila u plaçket, u dojgjë dhe u shkatrua. Po cilat probleme kam përcjell ekonominë e Kosovës pas luftës së fundit, përkatësisht pas vitit 1999? Pra, pas luftës, problemet të cilat e kam përcjell ekonominë e Kosovës janë: energjia elektrike jo stabile për kundër resurseve natyrore, privatizimi dhe rindërtimi nga dalshëm, mungesa investimeve, posaçërisht e investimeve nga jashtë,
si rezultati pasigurisë politike, sistemet e korruptuara ose të dyshuara si të tila e të tjera. Në vazhdim, kemi faktorët e zhvillimit ekonomik. Të rikujtojmë pra se cilët janë faktorët e zhvillimit ekonomik. Pra faktorët që e kushtojnë zhvillimin ekonomik janë faktori njerëzor, faktori material, faktori teknik, faktori financiar, si dhe faktori organizativ. Po çka kuptojmë me faktorin njerëzor? Faktori njerëzor nënkupton numrin dhe veçoritë biologjike, ekonomike, arsimore, kulturore dhe organizative të personave që marrin pjesë në degë të ndryshme ekonomike. Faktori materiali përfshin resurset natyrore të rëndësishme për sigurimin e lëndëve të para për prodhimin e të mirave materiale. Faktori teknik nënkupton mjetet e punës dhe nivelin e tyre teknik për të kryer punë në veprimtari të ndryshme ekonomike. Faktori financiar nënkupton mundësit për të investuar në njerëz, në mjete, objekte, qarkullim dhe këmbim. Dhe faktori organizativ nënkupton mënyrën më të përshtatshme të organizimit të faktorve ekonomik me qëllim të prodhimit më të madh, më të lirë, më të mirë dhe më të lloj-llojshëm. Pra njëri nga faktorët që përmendën ishte faktori material, pra që i përfshin resurset natyrore. Po me cilat resurset natyrore është e njohur Kosova? Kosova pra është vend i pasur me burime energjetike, dhe të cilat vlen të përmendët qymyri i llojit Linjet, i cili është i lokalizuar në rrafshin e Kosovës, rrafshin e Dugagjinit dhe në regionin e Drenicës. Pastaj, si burim energjetik në Kosovë mund të përdoret edhe uji i lumenjve, si dhe burimet alternative, era dhe energjia diellore gjatë stinës nxehtë. Pasuritë tjera natyrore në Kosovë janë edhe mineralet metalike, ku bëjnë pjesë plumbi, zingu, pastaj nikeli, kromi, boksiti, si dhe mineralet jo metalike, ndër të cilat vlen të përmenden magneziti, kaolini, bentoniti, duniti, azbesti, gëlqerorët, mermerët e të tjerë. Pashtu, Kosova është e pasur edhe me ujra minerale e termominerale, të cilat gjenden në disa vendburime në Kosovë, si që janë banja e Pejës, banja e Klokotit, banja Malishevës, banja Mitrovicës, banja e Dobërçanit. Këto ujra kanë rëndësi sepse mund përdoren si ujë për pije, për lëngje, si dhe si ujra për shërimin e smundjeve të ndryshme. Pra në vazhdim kemi të paraqitur nxjerrjen e qymyrit, një hidrocentral, si dhe pasuritë minerale, metalike dhe ato jo metalike, si dhe banjen e Klokotit. Pra, pse Kosova e ka të zhvilluar sektorin e bujqësisë? Kosova realisht ka kushtet të favorshme për zhvillimin e sektorit të bujqësisë dhe atë falë për parësive të cilat janë reljevi lloj-llojshëm, kushtet klimatike të favorshme, pasuria ujore, si dhe llojet e tokave. Reljevi lloj-llojshëm, pra pjesë të lugina vlumore dhe viset e rrafshta fushore, mundësojnë zhvillimin e të gjitha degve të lavërtarisë, pemtarisë, vreshtarisë, kurse viset bregore mundësojnë zhvillimin po ashtu të pemtarisë, vreshtarisë, bletarisë, si dhe viset kodrinore malore, mundësojnë zhvillimin e blektorisë dhe pyrtarisë. Pastaj janë kushtet klimatike, klimën së rrafshit e Dugagjinit i përgjigjen të gjitha kulturat e zonës së mesme. Në pjesët ku nuk ka mundësi për ujitje, mund të kultivohet gruri. Klima e kësaj pjese është shumë e përshtatshme edhe për perime. Ndërsa klimën së rrafshit e Kosovës i përshtatet më shumë kultura e grurit, por edhe e misrit. Kjo klimë i përshtatet edhe bimve industriale si që janë lule djeli, dohanis dhe kultivimit të pemve. Një tjetër faktor që mundëson zhvillimin e sektorit të bujqësisë është edhe pasuria ujore. Me qëllim të plotësimit të lakshtisë dhe mbjelljes e kulturave më intenzive në Kosovë, janë ndërtuar sisteme ujitse në Drinin e Bardhë, kanali jugor i Pejës, sistemi në lumin e Deçanit, sistemi Radonicit dhe sistemi i Ibrit. Përveç faktorve natyror për zhvillimin e bujqësisë, janë të rëndësishëm edhe faktorët shoqëror. Të rëndisin faktorët shoqëror që mundësojnë zhvillimin e bujqësisë. Pra faktorët shoqëror në zhvillimin e bujqësisë janë mjetet e punës, shkalla e arsimimit, fondi tokave, kualiteti tokave, plerimi, mbjellja si dhe përkujdesja. Mjetet e punës, bujqësia bashkohore nuk mund të paramendohet pa përdorimin e makinave bujqësore. Tani edhe në bujqësinë kosovare,
punohet me makina moderne bujqësore dhe përdoren masat të reja agroteknike. Disa nga makinat bujqësore janë traktore me mjetet për cilëse, kultivatori, kombanja për korje në dritrave, pastaj makinat për vjelje, makinat për shpërndarjen e plejot, e të tjerë. Kemi shkallën e arsimimit në Kosovë me qëllim të rritjes e numrit të ekspertve bujqësor, është themeluar Fakulteti Bujqësisë dhe kemi disa shkollat të mesme bujqësore në disa qytetet Kosovës. Pastaj kemi kualitetin e tokave, në Kosovë tokat e mira dhe mesatare zën rrët 24% të fondit të tokave. Për fondit tokave bujqësore në Kosovë është duke u zvogluar gjithnjë më shumë. Tokat që i shërbejnë prodhimtarisë bujqësore po mbulohen me vendbanime, me rrugë dhe objekte ekonomike. Kjo po ndodh për shkak të shtimit popullsisë, migrimit popullsisë prej viseve malore, kodrinore, drejt viseve fushore dhe mungesës së planit të mirëfillt hapsinor ose mosbatimit të tij. Një faktor tjetër shoqëror është edhe plerimi, që është komponent shumë i rëndësishëm sepse mundson që bimet apo kulturat bujqësore të japin rendimente të larta. Plerimi mund të jetë kimik dhe organik. Pastaj kemi mbjelljen. Për çdo kulturë ekziston afati optimal i mbjelljes dhe varet nga kushtet klimatike, siç janë rreshjet atmosferike, temperatura të tjera. Se dhe faktor tjetër me rëndësi është për kujdesja, që nënkupton mbjelljen me kohë të kulturave bujqësore si dhe eliminimin e barrave të këqija që bimve ju bëjnë konkurrent. Në vazhdim janë paraqitur degët e bujqësisë dhe kulturat bujqësore. Të lidhe me shigjet, pra degët e bujqësisë me kulturat përkatëse bujqësore. Kemi lavërtarinë, e cila është degë bujqësisë që mirret me kultivimin e dritrave, kultivimin e perimeve, bimve industriale si dhe bimve foragjere. Dritrat të cilat mbillen në territorin e Republikës së Kosovës janë gruri, misri, thekra, elbi, tërshëra. Perimet janë speca, domatet, patatet, qepët, lakra, trangujt e të tjerë. Prej bimve industriale në kohët e më hershme janë mbjellur në sasi mjaft madhe dohani, lule dielli, po ashtu dhe pangjar sheqeri, ndërsa bimet foragjere janë bim të cilat mbillen për ushqimin e kafshëve, në cilat bëjnë pjesë jonxha, tërfoja, pangjari për kafsh e të tjerë. Pastaj kemi pemtarinë. Pemtaria është degë bujqësisë që mirret me kultivimin e pemve. Në Kosovë kultivohen molla, dardha, qershia, kumbulla, vishnja, ftoje e të tjerë. Vrështaria është një degë me traditë në Kosovë dhe ka një traditë dhe të mjaft të gjatë, sidomos në anën e Ravecit, të Therandës apo Suarekës dhe Prizrenit. Në kohët e mëhershme rreth çdo qyteti në Kosovë ka pasur vreshta. Nga vreshtat, përkatësisht nga rrushi, prodhohen verrat dhe rakia, dhe verrat që prodhohen në Kosovë janë mjaft cilësore dhe janë të njohura edhe në tregun ndërkombëtar. Dhe degë tjetër në kuadër të bujqësisë është edhe pyltaria, e cila mirret me kultivimin, përtritjen dhe shfrytëzimin e pyjeve. Mirë po kësaj degë në Kosovë në kuj është kushtuar kujdes i duhur. Pyjet janë prerë në të gjitha periudha, ndërsa përtrirja e tyre është bërë në pak si përfaqe. Pyjet në Kosovë kemi të përhapur pothuajse në të gjitha anët ku kemi viset malore të Kosovës. Në vazhdim në fotografi janë paraqitur në anën e majt kulturat lavërtare, pra bimet industriale, dritrat si dhe perimet, ndërsa në anën e djathtë disa nga pemet që kultivohen në Kosovë, siç janë molla, dardha, ftoje dhe kumbulla. Një degë tjetër shoqëruese e bujqësisë në Kosovë është edhe blegtoria, e cila ecë krahas së zhvillimit të ekonomisë në përgjithësi. Blegtoria e Kosovës ka shënuar përparime në kuptim të përmirësimit të racës, të cilësisë dhe të sasisë së prodhimit, mirë po ka shënuar zvoglim të numrit të kafshëve, përpos shpestarisë, e cila ka rritur numrin e shpesve me formimin e fermave të pularisë. Zënës të dashur, faleminderit për vëmendjen. Kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë orë mësimore. Shihemi në takimin e radhës.